shumë ka rëndësi se na pak si shoqëri gjithmonë ndoshta në kaluarën kemi qenë më besnik, po me kalimin e kohës sikur na ka humbur ky virtyt që kemi pas si popull, çështja e besnikërisë, e korrekcisë në punë. Një pjesë e njerëzve janë besnik e korrekt vetëm kur i shohin njerëzit. Po kur nuk i shohin njerëzit, ose kur nuk i shef menaxheri që është në sektor, punëtori nuk bëhet korrekt. Dhe ana tjetër, ma tepër thon drejtën sektori i punëtorëve hyn hak, ka edhe punëdhënësi që shumë i hyn hak punëtorëve, po edhe me dashmë ju hyn hak ndonjëherë punëtorët janë më syqel, se kanë interesin e vet edhe e realizojnë te korporatat. Këtë një pjesë e madhe e klasës punëtore e fitojnë dinarin, eurën tash themi kështu, e fitojnë me haram sepse u mungon një besnikëri dhe një korrektësi në punë. Për shkak se ka shumë hapësirë, shumë mundësi njeriu me i hik syrit të menaxherit. Në momentin që nuk i shef punëdhënësi, ata e skivojnë apo edhe shfaqin mungesë në punë kryerje, por edhe punën që e kryejnë nuk e kryejnë me korrektësi, që të dyja i kanë. Me këtë e dëmtojnë edhe për nga aspekti sasior, por e dëmtojnë edhe për nga aspekti cilësor apo i kualitetit. Është një dëmtim shumë i madh. Në këtë rast shumë duhet me pas kujdes, sepse nëse i ikish syrit të kamerës, syrit të menaxherit, syrit të punëdhënësit, nuk mund të ikish syrit dhe mbikëqyrjes së Zotit. Ajo ndjenja na jemi në muajin e agjerimit, edhe një prej elementeve, një prej atyre virtyteve që mbjell agjerimi, ibadeti i agjerimit tek njeriu, është pikërisht fakti se njeriu en ta'budallaha ka'annaka tarahu. Që të adhurosh Zotin sikur je duke e pa. Nëse ti nuk e shef, Allahu të shef ty. Me këtë ndjesi me bëj ibadet. Punëtori i cili e kryen punën me këtë ndjesi, se unë edhe nëse nuk më shef punëdhënësi, apo nëse nuk më kap syri kamerës, megjithatë mbikëqyrja për Zotit nuk mungon në asnjë moment. Po për tek këtyre nuk mungon mbikëqyrja. Innehu alimun bi dhati sudur, Allahu ka thënë Kur'an, Allahu i din jetët e njerëzve, në zemrat e njerëzve. Allahu e din se çfarë njeti, si punëdhënësi, si punëtori, çfarë qëllimi ka pas, në ndonjë moment kur bëhet ndonjë gabim, a ka bërë me qëllim apo se ka bërë me qëllim. Shumë kollaj është me gjetë arsyetime plot, por nuk mund të gjesh dot arsyetime para Zotit nëse e ke bërë një punë gabim, apo e ke lënë eksik, apo e ke dëmtuar në kualitet, këto para Zotit nuk mund ta fshefish. Edhe është gjë e rëndësishme që na si në ligjëratat e tona te populli ynë duhet ta mbjellim elementin e besnikërisë dhe të korrekcisë, në mënyrë që secili njeri, për ata që është besu me qenë besnik i korrekt. Pastaj, sa mundet me punu, sa mundet me realizu ato planet në punë, është kapitull tjetër që Allahu nuk na ngarkon për te mundësive tona. Po Allahu na merr në përgjegjësi për dreshnillëkët tona. Për ato që i kuptojmë, por eskivojmë, nuk i bëjmë, apo i lëm qëllimisht për një hakmar që është dinë zakonisht klasa punëtore ndonjëherë